Ndërkohë, ndërhyrja për shëmbjen e teatrit është bërë gjatë orëve të natës. Në orët e para, po thuajse të mëngjesit të 17 majit, si e cilësoni këtë ndërhyrje, është normale? Është absolutisht në kompetencën time ta gjykoj. Për sa i përket është një zinxhir procedurash edhe një zinxhir organesh të cilët kanë procedurat e tyre për se si duhet të operohet. Nëse Ministria e Kulturës do të ishte mbledhur në dy të natës për të marrë një vendim, patjetër që do të rinim ta diskutonim bashkë vlerën dhe rëndësinë e mbledhjes në ato orë të natës. Po kjo më duket e pa vlerë për të pasur një qëndrim gjykimi mbi punën e institucioneve që bëjnë atë kanë detyrë tyre funksionale.